Xhamia e Bukur Shkodër paraqet ligjërat nga Hoxha i nderuar Gilman Kazazi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala i cili na ka bërë musliman. Dërgojmë salavate për mi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekën dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Sanda është ligjërata e 10 për mbi emrat e Allahut dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kena thënë se ne si besimtar musliman besojmë se krijuesi i kësaj gjësie është i quajtur me emrin Allah, i adhuruari, i denjë për adhurim, ai që e meriton, vetëm ai e meriton adhurimin subhanahu wa ta'ala. Krijuesi është el-wadudu, i dashuri, ai është el-qaribu, i afërti. Allahu subhanahu wa ta'ala është el-hakimu, i urti. Allahu subhanahu wa ta'ala është ash-shakiru ash-shakuru, mirënjohësi dhe falëndëruesi. Allahu subhanahu wa ta'ala është al-hafidhu al-hafidhu, mbrojtësi, ruajtësi. Allahu subhanahu wa ta'ala është ash-shafi at-tabibu. Allahu subhanahu wa ta'ala është shëruesi, kuruesi, ai që t'jep dërmanin në tek smundjet. Sante inshallah taala do të flasim për një cilësi tjetër, për një emër tjetër të Allahut subhanahu wa taala. Allahu është at-Teueb. Çfarë do të thotë fjala at-Teueb? Se sa herë përmendet në Kur'anin famlar. Emri at-Teueb, hoxhallarët i kanë dhënë 3 kuptime kryesore. Kuptimi i parë, Allahu subhanahu wa taala është at-Teueb me kuptimin që e pranon e pranon penduesin, e pranon atë që pendohet, e pranon atë që kthehet. Sa herë që të gabosh, nëse pendohesh, Allahu subhanahu wa taala e pranon pendimin tonë. Sa herë dhe kudo që të gabon, pendohesh, kthehesh prej gjunahit, kthehesh prej gabimit, lyp mu përmisu, Allahu subhanahu wa taala e pranon pendimin. Kuptimi i dytë, Allahu subhanahu wa taala është falës i madh. Dhe kuptimi i tretë, Allahu subhanahu wa taala është at-Teueb me kuptim është ai që të orienton dhe të përpjek ty për të penduar dhe për të përmirësuar dhe për të kërkuar falje. Pra nëse dikush e shikon vetin ose mendon vetin se deri dje ka keni zhytun gjunahe, dhe sot e shikon vetin derën e xhamis duke fal namaz, duke bërë punë të mira, e shikon vetin duke kërkuar falje Allahut subhanahu wa taala për të kaluar e tij, le ta falenderojnë Allahun dhe le të tregohet mirënjohës ndaj Allahut subhanahu wa taala se ai është i vetmi at-Teueb që të ka orientu dhe të ka përpjek me u përmirësu dhe me u pendu dhe me kërku falje Allahut subhanahu wa taala. Ky emër at-Teueb është përmend në Kur'anin famlar 11 herë. 9 herë për këtyre 11 herëve është shoqënuar me një emër tjetër, Ar-Rahim. Allahu është falës dhe i mëshirshëm. Allahu pranon pendimin dhe i mëshirshëm. Allahu subhanahu wa taala të orienton dhe të përpjek drejt pendimit dhe i mëshirshëm. Që të thotë nëse Allahu të fal, të mëshiron, nuk të dënon. Wa tub alejna innaka anta at-Tawwabur Rahim. O Allah na fal, në orienton drejt pendimit tonë se me të vërtetë jeti falës që e pranon pendimin dhe i mëshirshëm. Një herë, për këtyre 11 herëve, është përmend ky emër me fjalën El-Hakim ose Hakim, i urtë. Allahu subhanahu wa taala të fal nëse pendohesh, Allahu e pranon pendimin tënd nëse kërkon falje dhe kthehesh dhe përmirësohesh prej gjunave, por njëkohësisht është edhe i urtë ndaj vendimeve të tija dhe gjykimeve të tija dhe përcaktimeve të tija. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله
Teuebun Hakim. Mos me kenë mirësia Allahut dhe mëshira e tij, mos me kenë fakti se ai është falës dhe i urtë, do të na kishte dënu. Por Allahu është i tillë dhe na fal, na mëshiron. Është i urtë në vendimet dhe në përcaktimet e tija, në gjykimet e tija. Dhe herat, ose një herë tjetër, vetëm një herë, është përmend fjala Teueb, pa asnjë cilësi tjetër. Është përmend fjala Teueb, Allahu është Teueb, pa asnjë cilësi tjetër. 9 herë është Teueb Rahim, një herë është Teueb Hakim, një herë është vetëm Teueb në Kur'anin famlar, në surën Idha Jaa Nasrullahi wal Fath. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Bani tasbih Allahut, lavdroje Allahun, madhroje Allahun subhanahu wa taala. Duke e falendëruar atë, kërko falje tek Allahu, se më të vërtet innehu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innehu kana tawwaba. Më të vërtet Allahu është Teueb. E pranon istighfarin tënd, e pranon teuben tënde, të fal dhe të mëshiron, të orienton dhe të përpjek drejt faljes dhe drejt teubes. Në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në hadith e pejgamberit, është përmend ky emër se Allahu është Teueb, i shoqënuar me një cilësi tjetër, me cilësinë ose me emrin e Ghafur. Çfarë do të thotë Allahu është Ghafur? Allahu subhanahu, kuptimi i parë është falës, po Teueb falës, Ghafur falës. Teueb falës, Ghafur është ai që e msheh gjunahin, është ai që e fshin gjunahin, është ai që nuk të tërpënon me gjunahet tuaja para njerëzve. Është ai që ta fal dhe nuk të tërpënon. Është ai që ta fal gjunahin dhe ta msheh atë. Është ai që ta fal gjunahin dhe ta fshin atë. Tregojnë sahabët se ja kanë njeh pejgamberit sallallahu, ja kanë numëruar pejgamberit sallallahu 100 herë fjalën Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. O Allah më fal dhe o Allah më fal mi fshi gjunat e mia, se me të vërtet ti i falës i madh dhe ai që i fshin dhe i msheh dhe nuk tërpënon prej gjunave të mia. 100 herë. Pra nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja është drejtuar Allahut me teube dhe me istighfar 100 herë, ose në një hadith tjetër 70 herë, nëse i zotni sallallahu alaihi wasallam ka pas nevojë për të kërkuar falje Allahut, për të bërë teube Allahut, për të bërë istighfar Allahut, sepse ka keni bindën se vetëm Allahu është at-Tawwabu. Me kërkuar falje për Allahut, s'do të thonë se i gjunaqar, s'do të thonë se i keq. Jo, i kërkoj falje Allahut, i bëj teube Allahut, e madhroj Allahun me emrin e tij at-Tawwab, me ndjenjën se po i bëj adhurim, se po i bëj ibadet. Dhe këtë adhurim dhe këtë madhështi dhe këtë adhurim që ja bëjon Allahut me këtë emër, Allahu është Tawwab, falës, më fal mu. Kjo është një ndjesi adhurimit, është një ndjesi dashnijet, është një ndjesi turpit që ka robi para madhështisë Allahut subhanahu wa taala. Nëse pejgamberi Allahut është i ka kërkuar falje, edhe më daha, edhe më shumë duhet të kërkoj falje. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ata që nuk kërkojnë teube, ata që nuk bëjnë teube, ata që nuk kërkojnë falje, ata janë zullumçar. Allahu subhanahu wa taala, një person që nuk kërkon teube e ka quajtur zullumçar. Cilat janë dëshmit e këtij emrit, e këtij faktit se Allahu është falës, Allahu e pranon pendimin, Allahu është ai që të orienton dhe të përpjek drejt pendimit. Është shumë hadithe, i kena ndëgjuar prej hoxhallarëve, i kena lexuar. Fakti i atij personi që ka vrarë 100 persona, shkon tek njeriu adhurues, por jo i ditën, dhe kërkon, a ka tobe për mua? Dhe sa vra, 99 vetë ke vrarë, ka tobe për ty, çfarë tobe? E mëta i bën 100. Shkon tek një person i ditën, a ka tobe për mua? A thumu Allah, kush mundet me ti më të duhet të tobes, vetëm largoje për këtij vendi të keq. Orientoje drejt një vendi të mirë që adhurojnë Allahun, pra zgjedhë shoqëninë e mirë. Largohet, pendohet Allahu subhanahu wa taala me mëshirën e tij e fal. Ose rasti tjetër, shembull tjetër përsëri, edhe ky është rast i ndihmë prej Gjermanive. Rasti i atij personi që shkon me lyp një vajzë dhe nuk ja japin lyp një tjetër, lyp një person tjetër e lyp atë vajzë, e pranojnë ky prej xhelozisë, shkon dhe e myt. Kërkon mu pendohet fare,
shkon tek Abdullah ibn Abbas dhe thot, a ka tobe për mua? I thot Abdullah, a ke nanën gjallë? I thot, s'kam nanën gjallë. Atëherë bani tobe Allahut dhe bën punë të mira dhe afrohet tek Allah sa të kesh mundësi. I ka i person. Nxënësi Abdullah ibn Abbas pyet, pse pyete, a ka nanën gjallë mua? Sepse nuk njeh një vepër që mund të afrojnë tek Allahu dhe mund ta meritosh mëshirën dhe faljen e Allahut më shumë se sa respekti ndaj nanës. Pra, kur besimtari musliman e respekton prindin, e fiton mëshirën, faljen e Allahut subhanahu wa taala. Shembull tjetër është e personi që hadithi i pejgamberit e kena treguar në ligjërata te kitabu Teuhidi i Imam Buhariut, kur e kena bisedu, kur e kena lexu tekstin, rasti i atij personi që bën gabim dhe pendohet tek Allahu dhe Allahu e fal. Përsëri kthehet në gabim dhe kërkon falje dhe prap Allahu e fal. Përsëri kthehet në gabim herën e tretë, i kërkon falje Allahut dhe përsëri Allahu subhanahu wa taala e fal. Dhe thot Allahu subhanahu wa taala, alima abdi anna lahu rabban, robi jam pa din se ka një Zot. Yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanb. Ka një Zot i cili edhe e fal edhe e dënon. E fal për gabimet që bën, por edhe e dënon për gabimet që bën. Pra, robi jam pa din se ka një Zot që fal edhe dënon dhe i thot, i'mal ma shi'ta faqad ghafartu laka. Bën çfarë dush son ti të fali. Bën çfarë dush përderisa ti pendohesh, përderisa ti kërkon pendim, përderisa ti kërkon istighfar, përderisa ti kërkon më përmirësu, edhe pse shejtani të mund kthehesh përsëri në pendimin tim, edhe përsëri nefsia të mund përsëri kthehesh në pendimin tim, përderisa kërkon falje dhe tobe, Allahu subhanahu wa taala është at-Teueb. Allahu e pranon pendimin, Allahu të fal, Allahu të mëshiron. Një besimtar musliman, që normalisht kur thojmë që Allahu të fal, si çdo ibadet tjetër që ka ata kushtet, ka ata rregullat për pranimin e ibadetit, edhe tobja si adhurim, edhe ja ka kushtet e veta. Me e braktis, do të por me e braktis gjunahin, me e braktis të keqen. Pastaj me një keq ardhi për atë që ki bë. Pastaj me uzutun vetveten tënde ose me keni bindën vetveten tënde ose me vendos në vetveten që unë nuk do të kthehem më në atë gjuna. Pastaj me gjithë atë kohën e përshtatshme që Allahu subhanahu wa taala e pranon pendimin, përderisa është pali ndjedhi nga perëndimi ose përderisa është pa ardh shpirti nga gargara, Allahu subhanahu wa taala e pranon pendimin. Dhe nëse gjunahi ka të bëjë me robin atëherë, me kërku hallallik robit. Pra, nëse i plotson këta 5 kushte, Allahu subhanahu wa taala i pranon pendimet tona. Është një besimtar musliman që është i bindur, që e din dhe e njeh se Allahu subhanahu wa taala është i tillë, at-Teueb. Çfarë ndjesie përjeton ky besimtar? Ndjesia para është dashnia ndaj Zotit. Nëse Allahu e don atë që pendohet, nëse Allahu e fal atë që pendohet, nëse Allahu subhanahu wa taala e pranon pendimin ton, ndjesia para është dashnia ndaj Allahut. Mendimi i mirë për Allahut, gjetja e asaj qetësisë në mëshirën dhe në faljen e Allahut subhanahu wa taala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, thot Allahu në Kur'anin famlar. Allahu i don ata që pendohen. Pra, a ka kush që pendohet se Allahu e don? A ka kush që kërkon dashninë e Allahut, le ta lypin nëpërmjet pendimit. Ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu ashaddu farahan bi tawbati 'abdihi." Allahu kënaqet më shumëti, gëzohet me tauben e robit të tij, gëzohet më shumë se sa një person i cili është në shkretin dhe ka hub deven, jo vetëm deven, edhe ushqimin, jo vetëm ushqimin, por edhe ujin, dhe mos që i ka kërku dhe nuk i ka gjetë për një moment, pastaj e ka gjetë, si gëzohet personi. Tash mundet me thonë dikush, është pak lart perceptimit ton një person në shkretin edhe hub deven. Ose çfarë shëndit përjeton një person që gjen ujin në shkretin, ose gjen bukën, jetën dhe frymen e ka të lidhun me një të kashat buk, ose me një të hurdh uj, ose me kafshën që me e përshku shkretinën. Në është një shemull më konkret sa tek ne. Dikush e thot mjeku, thot vallahi filani s'ka më shpresa me jetu. Mirë po bën mrekulli Allahu subhanahu wa taala, sa njerëz kanë thënë mjekësia, ose ka thënë mjeku që vallahi simas aftësive tona, një ky person s'ka jetë.
ky person i ka ditë e numëruar, ka jetu më gjatë se sa vetë mjeku, ka jetu ndoshta 10 tëra vete ose disa vite mos mjekut. Para mendoni sa gëzohet një person kur i thot mjeku një ky person nuk ka më jetë. Mërzitet person. Mirë po bën Allahu mrekulli dhe i falje gjatë. Gjen ndërmend sa gëzohet, është gëzimi pa përshkush. Nuk mund ta përshkuash gëzimin që për një person që deri dje mjekësia i ka thënë që vallai, s'ke dërmend, nëse po mos thotë ke dërmend se i pas kena bë ilaçet, se i pas kena bë analizat gabim, se pas kena gabu, pas ka dërmend. Ose të thot një mjek s'ke dërmend, shkan tek një mjek tjetër, thotë po mor ke dërmend ke kollaj thjet, merri këtë haq, merri këtë ilaç, merri këtë haq. Sa gëzohesh kur e gjen shpresën për jetë, tash një që gëzohet edhe një person që është në shkretin, edhe e hub ujin, e hub buken, e hub kafshen, dhe një moment të caktum, i shef parasy vetë dhe gëzohet, Allahu subhanallah gëzohet mas shumë ti se ky person, Allah gëzohet edhe mas shumë se sa gëzohet ky person, me Teuben, me istighfarin, me kërkimin e faljes të robit ti. Një besimtar musliman që e përjeton dhe e kupton këtë hadith pejgamberit, dashninë e Allahut ndaj teje nëse ti penohesh, vallai ta imponon dashninë e Zotit subhanahu wa taala. Ta imponon dashninë e Allahut dhe kërkimin e faljes tek ai, sepse Allahu e don robin gjunaqar kur penohet. Allahu e don robin gjunaqar kur penohet. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Bëmos me baba gjunahe", ju kishte hek Allahu dhe do të kishte pru disa njerëz që bëjnë gjunahe dhe penohen. Bajnë gjunahe dhe penohen. Allahu subhanahu wa taala e don atë që penohen. Një njësi tjetër që lind tek besimtari musliman është turpi. Nëse gaboj dhe kërkoj falje. Gaboj prap dhe kërkoj falje. Përsëri nesër të njëjtin gabim dhe kërkoj falje. Ai që ka iman, ai që ka shkëndijën e imanit në zemrën e tij, i thot dikur vetit, "Ballma, deri kur dhe me hin shina." Deri kur dhe me vazhdu gabim gjunah, deri kur dhe me emlell dhe dën me e zaptuat nefsin tanë, egon tanë, epshin tanë, deri kur dhe me kene rëb i epshit tanë, pse nuk penohesh dhe pse nuk jep fund më këti gjunahi. Linda janë ndjenja e turpit para Zotit subhanahu wa taala. Para robit me kenë, gabon njeri thunë falë, herën e dytë gabon prapi thunë falë, herën e tretë, balma, adin, ftyra, pa në raporte me Allahun subhanahu wa taala. Kur e din se Allahu të falë, gabon dhe përsëri penohesh dhe të falë, gabon përsëri penohesh dhe të falë, lind ndjenja e turpit dhe i thu vetit ma jama, këtë gjuna zë ta përsërismo. Në është ta mundajnë shejtani në një gjuna tjetër, po një këtë gjuna që herë mës heret pa luftoj nefsin teme, pa luftoj egon teme, pa luftoj atë pasionin teme, një herë më rajtë shejtani 2-3 dhe një ditë që thu bëllë, këtë gjuna nuk të ta përsërismo. Ndjesia e tretë që lind tek besimtari musliman, kur je i bindën se Allah është Teuebu, falesi, pranon pendimin, ai të ka përpjek dhe të ka orientu, është fakti bindja se vetëm Allahu subhanahu wa taala dhe kërkush tjetër, as krijes, as melek, as pejgamber, as evlia, as njeri i shenjt, kushdo me kenë, gjunahin nuk mundet me ta falë kërkush tjetër vetë se Allahu subhanahu wa taala. Vetëm ati kërkon falje, vetëm tek ai përgjerohesh, vetëm tek ai dorëzohesh, vetëm tek ai nënshtrohesh, vetëm ati i bjen sejdë, vetëm ati i kërkon istighfar dhe kërkuj tjetër. Gjunahet nuk mundet me t'i fal askush tjetër vetë Allah. Njeriu mundet me të orientu, njeriu mundet me të këshillu, njeriu mundet me të porosit. Kujdesi këtë mos e bën sa është gjuna. Mundet me të ruajt prej gjunahit, mundet me të këshillu që mos më rënë në gjuna. Ama ai që ta fal gjunahin, وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ, e kush mundet tjetër me i fal gjunahet vetë se Allahu subhanahu wa taala, kërkush tjetër. Besimtari musliman i kërkon falje Allahut subhanahu wa taala për gjunahet e hapta dhe gjunahet e fshehta. I kërkon falje dhe tobe Allahut për gjunahet e hapta dhe të fshehta. Dikush mund të ketë gjunahet e hapta, e pin duhanin, dikush tjetër mund të ketë gjunahet fshehta, ka orrëtie dhe zili dhe smir për në zemrën e tij ndaj besimtarëve. Cili e ka gjunahin më të madh. Kush ka nevojë më pastru më shumë? Të dy. Ama ai që ka problemet me zemrën,
ndoshta ka më tepër rëndësi më penu tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu edhe që ka gjunahet hapta, gjunahet e hapta janë shenjë dobësisë zemrës ti, ata janë të lidhuna. Veprat e jashtme janë të lidhuna me veprat e brendshme. Veprat e jashtme janë të lidhuna me veprat e brendshme. Gjithsecili prej nesh është gjunaqtar. Dhe më i miri i gjunaqtarëve është ai që pendohet. E kush pendohet sikurse mos me pas gjuna hiç. Elusim Allahun subhanahu wa taala. Gjunat tona më ne i fal dhe më ne i paksu. Punët e mira më ne i shtu dhe më ne i pranu. Zemrat e besimtarëve më i bashku. Allahu ju nderoft për pjesëmarrjen. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Të 10 ligjërata që kena majt për cilësitë e Allahut ose për emrat e Allahut do i mbyllim inshallah taala. Javën e ardhshme do filloj një cikël të ri ligjëratash. Lutim Allahun me na fal ditëni dhe vepra të mira. Allahu ju nderoft. Realizoi Kandilin Ndriçues. Na ndiqni në Facebook Kandili Ndriçues, Xhamia e Bukur Shkodër, YouTube Kandili Ndriçues.